Reshjet e shiut të ditëve të fundit rëndojnë situatën e përmbytjeve të tokave bujësore në fushën e Maliqit. Më shumë se 400 hektar janë në ujë, 200 prej të cilave të mbjella me kultura bujësore të stinës. Kryetari i Bashkisë së Maliqit, Gëzim Topçiu, shprehet se bashkia po ndërhyn me riparimin e argjinaturës së dëmtuar dhe shpreson që situata të përmirësohet gjatë këtyre ditëve. Ne po bëjmë disa riparime të mundshme, mbyllje argjinaturës së cilat janë çarë, por besoj se shumë shpejt situata do të stabilizohet. Si përfaqet e tokave shkojnë, janë të njëjtat nivele, 300 apo 400 hektar të përmbytura, nuk ka një informacion shumë të sakt, nga të cilat 250-300 hektar janë toka improduktive të papërdorshme dhe pjesa tjetër është në pronësi të fermerëve të Bashkisë Maliq. Një situatë e tillë ka ardhur si pasojë e çarjes së argjinaturës së lumit Devoll në fshatin Sheqeras. Për rezultat janë përmbytur tokat në fshatrat Podgorie, Korit, Sheqeras, Nizhavec e Sovjan.